Sim të shohim se çfarë do të ndodhë me Partinë Demokratike, duke kujtuar po ashtu se të dy palët thirrjen e patën për pranim të rezultatit, të paktën deri të dielën, kur Anesi Bareme më foli edhe me zotin Sefa edhe me zotin Kaso. Pra, ideja ishte që kushdo të jetë fituesi apo humbësi, duhet që rezultati të pranohet. Megjithatë, ne diskutuam pak më herët edhe me Indrit Marakun që është e vështirë që politikanët në Shqipëri të mësojnë të pranojnë humbjen. Dhe nuk flasim që të mësojnë të pranojnë humbjen me dignitet, por thjesht për të pranuar rezultatin. Megjithatë, duket se Partia Demokratike zyrtarisht nga sot nuk do të jetë më në dy ndarje, në dy fraksione, nuk do të ketë më Parti Demokratike Zyrtare dhe Partia Demokratike Grup i Rithemelimit, do të ketë një parti demokratike dhe është ajo që drejtohet nga Sali Berisha si drejtuesi i PD-s grupit të rithemelimit. Me zotin Roland Qafoku do të shkojmë në këto momente në një lidhje të drejtë për drejtë, duke mirëkuptuar sigurisht, duke kërkuar mirëkuptim edhe nga zonja Abazi për zhvendosjen e vëmendjes nga zgjedhjet në Francë tek ajo se çfarë ndodhi sot në Tiranë. Zoti Qafoku, e prisje brenda pritshmërive të tua, mirë se vjen së pari. Faleminderit profesor. Nuk ka se prisja, sepse edhe u zgjat dhe ajo që vlente dhe nisa më shumë ishte se si po funksionon dhe rithemelimi se sa çështja e vulës. Por unë mendoj që kjo është një ditë e mirë, po themi, për drejtësinë, për Shqipërinë politike, që në radhë të parë u dha një vendim që për një pjesë opinioni që janë me kritika, të mbushur me kritika, deri aty që gjykatat i ka bler Edi Rama, kjo rezulton që nuk i ka bler Edi Rama, dhe tjetra që partia është i bashkimit vullnetar dhe i takon atij që me të vërtetë e ka këtë bashkim vullnetar. Sot është një vendosje i drejtësi për vendimin tim, por kjo është pika zero, sepse nga ky moment Partia Demokratike, pra rithemelimit nga momenti përpara se të jepe ky vendim, i duhet të bëj duhet ta bëj demokratike Partinë Demokratike. Pra kjo është një fitore e madhe, por më e madhe sfida që e pret tani këtë parti. Dhe cila është sfida, zonë Qafoku? Deri sot kemi folur për mundësinë e regjistrimit në zgjedhje, pastaj vjen të gjitha Bashkimi Demokratëve. A do të bashkohen të gjithë, pra flas edhe për grupin, edhe Basha që të rikthehet në shtëpinë e tij, se kjo është thirrja që zoti Noka pati pak më parë. I bëj thirrje çdo demokrati që të kthehet në shtëpi. Kush do të kthehet te zoti Berisha? Unë pra shikoj që pa diskutim që një pjesë e mirë e partisë të drejtuar nga zoti Basha ose të mbetur te zoti Basha do kthehen. Flas këtu që nga po e marr nga antarësia, nga ata që janë në bazë, dhe deri te kupola dhe te disa drejtues apo deputet të Partisë Demokratike. Nuk besoj që me njëherë Ruzim Basha apo të tjerë aty do me njëherë do marrë një kthesë, por Ruzim Basha nga ky moment mori Denisa atë që meritonte. Ai realisht nuk kishte parti. Ai kishte disa besnik që e mbështesin, madje unë edhe juve u kam thënë që ma bisin se si politikanë të tim që unë i çmoj, vlerësoj, zonja Pampuri, zotit Sholaku, Flutra Aqka dhe ndojnë tjetër, se që lidhje kishi me parimet dhe Luzim Bashës, unë për vetën time nuk bëja në i lidhje. Nga sot, ata mund të kalojnë pavësisht opcioneve, mendimeve të ndryshme që kam pasur, apo dhe përplasjeve edhe verbale madje në disa raste, edhe ne kemi parë në korridoret e parlamentit. Por nuk është kjo çështja. Sot Ruzim Basha mori atë që meritonte. Është shumatorja e gjithë aktivitetit të tij të dështuar në politikën shqiptare dhe sot ai nuk mund të bëjë dot atë që bëri Berisha me rithemelimin. Pra, ajo se i duhet të krijojë një parti të re, ose të t'i vërë një emër asaj që a i mendonë që mund të bëjë një koalicion dhe në zgjedhjet futet me emrin e një koalicioni që a i mund të ketë me në një parti në opozit. Gjë që edhe kjo është pëthuaj se pa mundu. Sot, ajo që vle më shumë, demokratët ose antarët fitus tani të këti procesi, nuk duhet të marrin të si një triumf, po duhet të marrin si një fitore, që do të thotë që ta fillojnë nga pika zero atë proces të madh të pritshëm për të bërë një opozitë reale. Duhet ta demokratizojnë Partinë Demokratike.
ka pasur shumë probleme e rithemelimit Denisa gjatë sa kohë. Nga ky moment, kjo është edhe një sinjal ose një pikë fort që ata duhet të shkunden dhe të vendosin mbi bazën e votës gjithçka që ka kjo parti. Çfarë momenti është ky për Sali Berishën në rreth shtëpie? Sa personale e ndjen ai këtë fitore, sepse vazhdimisht gazetar, analist, përgjatë këtyre dy viteve gjysme kanë pyetur që pse nuk krijon një forcë re politike, pra kush ka qenë me ty në drejtim Partisë Demokratike do të jetë me ty edhe me një forcë tjetër politike. Por ka qenë këmbgulja e tij që nuk e mendoi opsionin e një force të re dhe vazhdoi të qëndrojë kësaj betaje deri në fund, që duket se sot i dha të drejtë. Dhe çfarë ndodh me Lulzim Bashën? I larguar pas përjashtimit të Zotit Berisha dhe presionit të tive, i rikthyer dhe i votuar vjet në fund të korrikut, çfarë ndodh sot që zhvishet edhe nga ajo që ne kemi quajtur Partia Demokratike Zyrtare, pa logo dhe pa vulë? Denisa, Berisha ka shumë up and down në karrierën e vetë politike. Por ai ka një, nëse ne zotin Berisha do ta përkufizojmë me një emër, me një fjalë, fjala për të është qendrestar. I gabuar apo i drejtë, kjo është çështje tjetër. Dhe në këtë rast përsëri ai ka fituar. Por me që jemi në një stacion amerikan, siç jeni ju, CNN-i, po në Shqipëri, amerikanët të tilla raste për çështjen Berisha thonë so complicated. Është çështje shumë e komplikuar kjo. Berisha është në arrest shtëpie. Po në arrest shtëpie nuk ka vendosur, nuk ka kërkuar prokuroria. Këtu është pjesa që Berisha është gabim. Në që ose Berisha do paraqitet dy herë në muaj në SPAK, nuk kishe për të ndodhë kjo që ndodhë. Po Berisha sfidoj SPAK-un në mënyrë të gabuar. Dhe aji nuk kishe pse të argjonde dhe të ndodhë se kjo që pëndodhë, të argjonde energji dhe të kishe këto pasoj e që pëndodhë. Këtu hymë pasaj ajo pjesa tjetër e gabuar e zotit Berisha. Po realisht ai sot ka një fitore vetëm. Ai edhe njerëzit që mbështesin atë. Çfarë mbeti Lulzim Basha? Lulzim Basha kishte vetëm vulën. Sot s'ka as vulën, është vetëm në xhepa. Titulli, nëse do kishte gazeta, me që un kam drejtuar disa gazeta Denisa, nëse do kishte gazeta, un do vendosja titullin e madh Lulzim Basha me duar në xhepa. Se deri di i thoshin mi rroft vula, ka vulën, të shtërngoj vullën, tani se ka as vullën. Kush e mbështet tani Lulzim Bashën? E pat juve aktivitetin e fundit, prezantimin e programit, aty në fund vetëm të shpërndarëshin certifikata dhe diploma ishte. Ajo, po themi, ajo skenografi. Vëndet bosh atje dhe kolegu Arjan Çani, me atë fantazinë vetë mund të kështë vendosu manekin atje. Që nuk është për diskutuar më për zotin Basha. Mori funda e histori. Mua më vjen mirë për vete se edhe me ju kemi komunikuar bashkë, që këtë opcion kam mbajtur dhe këtë parashikim kam pasur dhe më vjen mirë që kështu doli. Dhe ne gazetarët Denisa për këtë duhet me këto duhet ta marrim veten. Por kjo nuk do të thotë që Partia Demokratike pra rithemelimi i ka punët vaj. Mjafton kjo dhe Rama ikën nga pushteti. Jo. Kjo është vetëm një shkundje ose një element që duhet ta bëj Partia Demokratike demokratike, e thashë në fillim. Kjo duhet i shërbej shumë Partisë Demokratike për ta bërë atë parti ashtu siç duhet të jetë, sepse aty ka probleme që me institucionalizimin e votës, aty ka probleme me mënyrën se si funksionon kjo parti në gjitha drejtimet, nga qendra në bazë, dhe aty ka probleme edhe me raportet e kësaj partie me median. Drejtuesit e saj, se drejtuesi kryesor i Partisë Demokratike tani është zoti Bardhi, ka probleme edhe me një konferencë për shtyp. Do nuk arrin të përballojë dot 2-3 pyetje të gazetarëve. Dhe kjo nuk është Partia Demokratike në opozitë, e denj. Kjo është Partia Demokratike me shumë probleme. E pyeta pak më parë edhe Indrit Marakun, zoti Qafoku. Do mjaftohet Berisha vetëm me vulën edhe me logon pra? E ktheu në shtëpinë e tij, do të vazhdojë të jetë në arrest shtëpia, nuk e dim se çfarë ndodh me mandatin e tij, nëse do ta marr parlamenti të mirëqen faktin që e ka një justifikim që nuk mund t'jeti pranishëm në salën e seancave plenare, apo do t'i kushtoj ky qëndrim 6 muaj dhe mandati i hiqet, mjaftohet me logon dhe vullën, pra që e mori partinë, është drejtues, mund të drejtoj fushatën edhe nga arresti shtëpiak, mund të bëj fushat nga arresti shtëpiak, pra e pam që ndodhi me Belerin, kështu që
mund ta bëj pse jo edhe Sali Berisha. Apo do të jetë një moment ku Berisha reflekton, bën një hap pas, lejon garën Partinë Demokratike, kush e ndjen veten gati për të kandiduar, të kandidoj. Mes tyre dhe Argita Maltezi, pavarësisht se ne e kemi përmendur vazhdimisht që edhe ajo edhe mbi të rëndon një non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Denisa, po i referohem një thënie lapidar të presidentit të ndjerë Bujani Shani. Në momentin kur zoti Berisha dha dorëheqjen nga drejtimi i Partisë Demokratike dhe rastësisht do të janë takuar shumë pak kohë mbas kësaj, një orë, dy orë me zotin Shani në zyrën e tij ku ishte president, i thashë iku Berisha tani si do funksionoj, do tani do ketë një gjë të re aty, një gjë që pritfa. Sa preta i dha dorëheqjen? Jo. Berisha nuk jep dorëheqjen nga Berisha. Tha. A jep dorëheqjen sekretar i partisë, po Berisha është aty dhe do jetë aty. Kështu që unë po i mbahem kësaj, Denisa, Berisha nuk bën prapa ktheu si që të ju, Berisha nuk jep dorëheqje, Berisha nuk do largohet nga drejtimi i partisë, por a i do ketë pasojat juridike që edhe ju i përmëndë dhe që janë të pritshme, sepse mandati deputetit po thuaj se tashmë është i konfirmuar që data 19-20 plus minus ato ditët logaritën. Po kalkulime kur ka nisur sezoni edhe të shtunat të tjera, ajo do të thonë janë çështje procedurës. Un kuptoj që mandati i deputetit aty praktikisht do të hiqet. Pjesa a do marr pjesa i në zgjedhje, pra a do jetë Berisha i lirë pa vendim gjykate, këtu pasaj është një çështje tjetër që përsëri kuptoi që po themi ai nat juridik i një i prokurorëve është i madh tani me atë që ka një status në hetim, por që s'është as i pandehur me zotin Berisha. Dhe them që këtu prokurorët fitojnë sepse ai nuk ka asnjë fuqi juridike dhe besoj edhe avokatët e tij kanë goxha probleme me atë kulturë modeste që kam unë juridike për shkak të profesionit si gazetar. Do të unë them që avokatët kanë bërë gafa, jo gabime në mbrojtjen e zotit Berisha dhe në zbatimin e procedurave. Sepse minimumi, Denisa, do t'i thoshin, jo doktor, ti je i madh, ti je aq i madh sa nuk ka, po këtu do shkosh në gjykat dhe pik. Po ata s'patën se patën të guxim, ata dalin në studio edhe në studio tuaja të ndërruara dhe kanë bërë politikë, nuk kanë bërë jurisprudencë aty. Ky është problemi dhe Berisha këtë do ta vuajë. Dhe ne jemi dëshmitar që e ka vuajtur dhe do ta vuajë. Kështu e parashikoj. Dakor. Pjesa tjetër, Denisa, është që me mënyrën se si funksionon Partia Demokratike, e thashe pak më lart, ka shumë probleme dhe Berisha nuk mund të bëjë dot të njëjtën gjë që bëri Fatostano nga Bënça. Pse? Sepse Fatostano nga Bënça kishte një grup me të vërtetë të nivelit të lartë intelektual në Partinë Socialiste. Aty që nga Servet Plumbi, Kasiot Islami, Lirmeta e deri te të rinjt e tjerë, Pandeli Majko, Erion Braçe, po ata ishin peshat e rënda të Partisë Socialiste edhe pa kryetarin e tyre. Dakor. Por Partia Demokratike pa Sali Berishën çfarë është? Një konferencë për shtyp nuk e përballon dot Denisa. A imagjino, nëse Berisha është uragan edhe atje në maja e dritares atje e balkonit, ai ta jep konferencën për shtyp e fjalime dhe nuk e ka problem. Po këta nuk përballojnë dot një konferencë për shtypë. Do të thënë, është Berisha, janë vendi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bosh, pasaj fillon gazmen bardhje të tjere dhe tjere. Këshu janë atje? Do të thënë, nuk shikojnë aty figura. Shikojnë një, ku është Ali Mehmeti? Doktori Ali Mehmeti që ne filluan të dorë... Një prej kandidatëve, po. Po, po jo, ishte dakord, ai ishte antar i Kishit Bashkiak, ishte kandidat për kryetar bashkie, nuk është problem se humbi Denisa. Por ne të gjithë filluam ta adorim një figurë sepse na pëlqente edhe pra të mënyrën e tij që të komunikimit, atë pozitivitetin e tij, stilin e tij. Ku është sot s'është asgjë? Pse? Sepse nuk i lënë të rriten ata njerëz që i do popullit, por nuk i lënë ata rreth rrotull aty. Po të lënë gazmen barrë do e ka marrë atë sekretari përgjithshëm me Bashën, kryetar grupi në kryetar me Berishën, edhe tani një ata antarët aty, çfarë thonë ata? Si do ta mbështesin Bashën? Ata bardhin, fal se bë vetëm bëk aty dhe më vjen bëja për shtat. Bardhi Berisha Basha, të drejtë ke. Po pa, është lufta e bëve dhe kjo sjell një problem shumë të madh aty. Nuk ka figura në Partinë Demokratike. Apo dhe personazhe tjerë, jo vetëm Ali Mehmeti, po edhe Belind Kliçi, po edhe Luciano Boçi,
Por edhe vajzat dhe zonjat nderuara, si Ina Zhupa, ata e vinë e re, arrin një stad, arrin një kuotë të tyre, dhe pasaj rrinë aty. Pse? Sepse ka i problem, nuk i lë dikush, ose disa që të ngrien. Edhe del Gazmet Bardhi aty. Gazmet Bardhi nuk përballon dot një konferencë për shtyp. Se po t'ja thua shtë, ti e me qeveri, thot. Ja thot gazetari, o zoti Bardhi, po përgjigj një pyetje sime. Ti e me qeveri, thot, ti e me Edi Ramën. Po jo, ma jo, zoti Berisha, i përgjigjet çdo pyetje, të keqe, të mirë. Bile zoti Berisha, në qëse si bëm një pyetje të fort, mendoj që ky gazetar apo ajo gazetare nuk është një gazetar cilësor. Dakor, zoti Shafoku, të pak më parë the që nuk besoj se Berisha jep dorëheqjen, kështu që mbetet për ta parë se çfarë do të ndodh. Po Lulzim Basha tërhiqet apo çon mandatin deri në fund, apo do krijoj një parti të re, si e parashikon se the me duar në xhepa pak më parë. Lulzim Basha është me duar në xhepa. Por çfarë do bëjë nga sot me duar në xhepa? Opsioni 1, të krijoj parti të re. Lulzim Basha të krijoj parti të re? Jo, le ta krijoj, ajo do ishte gjë shumë e bukur, ta provonte vetë, do të thonë ta fillosh karrierën normal. Ktu është fillimi i karrierës. Të krijoj një parti të re. 2. Lulzim Basha të bëj kërkesë për të futur në Partinë Demokratike që do drejtohet nga Berisha? Besoj kjo nuk ka ndodhur. Atë çfarë mbetet Lulzim Basha? Lulzim Basha do të thosë Denisa që nuk ka opsione për mënyrën se si funksionon Lulzim Basha. Sepse çdo gjë deri tani e ka pasur të dhuruar dhe duke u rritur ose duke vjuar me dhurata, ai nuk mund të krijojë dhe të ketë sukses me një gjë të re. E kuptoj. Më lejo të rikthej edhe një herë se dua të pyes për diçka. Çfarë tha zoti Noka pak më parë, më njëherë pas shpalljes së vendimit? E rikthem edhe një herë rrytën? Sot është një ditë e mirë për gjithë demokratët. Zëri i tyre, megjithëse në oazin e padrejtësisë u gjetën disa gjyqtar me integritet që i dhanë zë të vërtetës e cila po zvarritej prej 3 vitesh. E vërteta që demokratët janë ata që vendosin me vullnetin e tyre çdo gjë që ka të bëjë me Partinë Demokratike. Komenti ynë është shumë i thjeshtë, demokratët sot janë të bashkuar, sot vendimi i gëzon ata, por sot është një ditë e keqe për regjimin, sepse demokratët e bashkuar nga sot do të kenë vetëm një mision, shrënjosjen e këti regjimi, e këti narko-regjimi dhe kthimin e shpresës për Shqipërinë dhe për Shqiptarët. Një opozit e përqarë ka marrë fund, një opozit e zvaritur ka marrë fund, sot Shqipëria ka një parti demokratike të vërtet, sot Shqipëria ka një opozit të bashkuar, një opozit të vërtet që do t'i japë zë asaj. Lidhja është për çdo demokrat, shtëpia e juaj është Partia Demokratike. Ka qenë dhe është. Sot, për çdo demokrat, është kjo thirrje dhe vlen për çdo demokrat, sigurisht jo për ata që janë që ndjen veten krahët e Tiranës. Pra çdo kush që ndjen veten demokrat dhe në opozit me këtë narko-regjim, e ka derën e Partisë Demokratike të hapur dhe është i mirëpritur në shtëpinë e tij. Ky është një vendim i formës prerë i cili vjen pas një rekomandimi të gjykatës lartë e cila e kanalizon qartësisht dhe plotësisht këtë çështje. Por më në fund, ndaj ne sot nuk është ditë as për të festuar, nuk është ditë as për triumf, është ditë e zvërtetës, është një ditë ku demokratëve ju bën thirrje të jenë të gjithë bashkë në front me narkoregjimin. Narkoregjimi duhet rrëzuar, narkoregjimi duhet shëmbur, që Shqipëria të thojë në Europë. Zëri Shafoku, përmende pak më parë Orela Pampurin, Kreshnik Çollakun, Flutur Açkën, Arbi Agalliun dhe të tjerë që janë me Lulzim Bashën sot. E kanë marrë thirrjen sot? Do të marrin kohë mendoni, do të presin ftesë? Do të thonë që fundja drejtësia vendosi, ne i besojmë drejtësisë? Këtë kanë këmbgulur vazhdimisht që ne jemi të vetmi që mbrojmë drejtësinë e re. Denisa, për para kësaj do të bëj një shkurtër nesër, është data 12 qershor, Lulzim Basha mbush 50 vjeç.
Dhe imaginoni çfarë dhuratë ka marrë për qindin e tij. Se nuk është politikan i ri, ose ne i themi politikan i ri, po 50 vjeç nuk mund të quhesh politikan i ri. Do të thonë doja ta thosha këtë detaj. Faleminderit që na informove. E dyta, pa diskutim që ishte një thirrje. Ndonëse nga këta që përmenda unë dhe ju nuk e ka thënë, por nëse kujtojmë deputeti Sula, dashtor Sula, pa. Ka thënë që nëse gjykata vendos që vullën da marrë i rithemelimi, unë do jemi parë që do kalojmë i rithemelimi. Ja e bëm ne një lajmë sot. Do dhënë, në këtë momente ne përshkojmë një lajmë, se besojt zoti Sula është nga ata që e mafja, nuk unë me ata që e njo, do dhënë, deputeti parë dhe lajmi parë që bëhet sot, pas të vendimi është dashtor Sula, është pjesë e rithemelimi. Sigurisht që ai duhet ta deklaroj këtë, por nëse ne i mbetemi asaj që ai ka thënë, ai sot është plus një në grupin e rithemelimit që nuk quhet më grup rithemelimi, po është Partia Demokratike Zyrtare. Dhe deputetët e tjerë, unë jam i bindur që do kthehen. Çfarë e lidh Kreshik Çollakun me Lulzim Bash? Kreshik Çollakun e lidh me Partinë Demokratike, me sakrificat që ai ka bërë, me kontributin e tij dhe ka një karrierë shumë të gjatë në Partinë Demokratike edhe pse është relativisht i rinë moshë, sepse ka nisur 120 vjeç. Reakshëlli, Bashkiake etj etj. Jo, jo, e ka nisur që në 1990, ka qenë shumë i vogël, do të thonë ka histori tjetër. Apo merita e tij është në 97 kur mori disa student edhe duke kapur prej krahut në sheshin Skënderbej bënin thirrje që njerëzit të ulin armët, do të thonë ka tjetër aktivitet, po se lidh gjë me Lulzim Bash, sa i kanë sakrifikuar. Çfarë lidh zonja Pampuri, një zonjë nderuar në punën e saj si mjeke, por edhe në politikë, e pa përfolur, e pa kritikuar edhe nga kundërshtarët politik. Atëherë çfarë e lidhet me Lulzim Bashë? Ka mendime kundër dhe është kritike ndaj Zotit Berisha? Po e dim këtë gjë. Por më të madhe se sa një kritikë apo një mungesë kritike është Partia Demokratike. Apo dhe zonja Naçka, për mendimin tim, këto janë ata që unë i them me atë që unë mendoj, sigurisht ata di vetë, ne nuk e dim se çfarë vendimi do marrë. Por lidhja më e madhe e tyre është me Partinë Demokratike se sa me Lulzim Bashë. Unë kështu e kuptoj. Dakor, po, kur ju thoni që çfarë lidhje kanë me Bashën dhe do nxitojnë apo jo pas se do marrin kohën e vet për t'u bashkuar Berishës. Po ato fjalimet që ne i kemi dëgjuar për 2 vite e gjysmë, non grata, ne nuk mund të bashkohemi, ne nuk mund të shkojmë pas. Tani, do thot pra që ajo karrigja në parlament që ka shumë e rëndësishme se sa edhe parimet. Jo, ne deklarimet të tjera lapidare më të forta i ka bërë Gazet Bardhi. Nuk ka në njëri nga këta që të ketë folur me atë fjallor dhe ju i keni në arkiva të e atë që ka thënë Gazet Bardhi. Kështu që sa do të kenë folur këta, sepse kanë folur, është e vërteta e që thëtë ju, sa do të kenë kritikuar, akuzuar e tjere tjere, kampioni është Gazet Bardhi. Sepse aji ka përmëndu dhe emrat e familjes, babi Zenit e tjere tjere dhe ne e dim këtë gjë, nuk kemi qenë në hangë, këtu kemi qenë. Unë nuk di që Oriola Pëmpurit këtë thëmë babi Zenit, unë nuk di që Kresnik Qëllakut këtë thëmë babi Zenit, unë nuk di që deputetët tjerë këra vjenë Agaliut këtë thëmë babi Zenit. Kanë bërë kritikat e tyre, po s'kanë bërë kondicione ekstreme. Gazet Bardhi ka bërë këtë gjë, kështu që në aspektin moral janë më të çliruar këta dhe nisa edhe për faktin se nuk kam pasur pose politike. Ani që ka pasur Orela Pëmpur, që pose politike ka pasur në Partinë Demokratike të parë, po themi, fare. Tani në kryetare dhe në kryetare me ato... Zoti Shafoku, më lejo të shohim pak kuriozitetin edhe të atyre që na ndjekin në këto momente. Shohim pak pamjet nga sedia e Partisë Demokratike se ne thamë që demokratët u përmbajtën para gjykatës së apelit. Por, shikoni se çfarë ndodh në Seli. Jemi me pamje të drejtë për drejta, nëse barabara ne kam vendosur nga gjykata e apelit tek Selia, tre është do të jetë tashmë Selia e Partisë Demokratike, pa rithemelim dhe pa PD zyrtare, por festa ka nisur. Lironi Sali Berishën janë thirrjet, edhe pse kjo nuk varet as nga mbështetësit dhe as nga logo e vula
e Partisë Demokratike, që të mos e mbajmë zotin Qafoku edhe më gjatë, më jep një koment të lutem. Do të thënë, sigurisht e presim fest në PD dhe pastaj besoj fest poshtë shtëpisë së zotit Berisha, edhe pse për momentin, sikurse na informuan gazetarët, nuk ka asnjë lëvizje. Jo, Denisa, ky lloj triumfi tani, ky lloj festimi se un po thosha që mos e ke gatruar, mos e ke futur në një fest kombëtare futboll, se do të thënë ky triumf tani nuk shkon. Ajo është një ditë e mirë për Partinë Demokratike, për rithemelimin, që tani nuk e ka më emrin rithemelim, po ka shkuar në shtratin e vet dhe kaq. Nuk është fitore kjo. Partia Demokratike duhet të rikokulur dhe duhet të jetë për ulur ndaj demokratëve radh parë dhe ndaj popullit shqiptar, sepse në këto momente nuk po e frymëzon popullin. Kjo është një ditë e mirë, por nuk është dita e triumfit. Dita e triumfit është ajo që do t'rregohet në pranverën e vitit tjetër. Sot Partia Demokratike nuk është për të festuar ndonjë gjë të jashtëzakonshme. Aty ka shumë probleme dhe ne i dimë këto. Sigurisht që kjo është një moment që mund të kthehet në një lloj frymëzimi, por që të kthehet një lloj frymëzimi duhet dinë që njerëzit i afrojnë. Kush afrohet te Partia Demokratike? Ju that, ata aty mund të shkojnë te zoti Berisha dhe do kërkojnë lirimin. Shumë mirë, kërkojnë lirimin e tij, është gjëja më normale që kërkojnë. Po e shikoni ku shkon atje poshtë balkonit të zotit Berisha? A shikoni atje intelektual, njerëz të letrave, të artit, etj, etj? Atje shumë pak veta ka dhe kjo është shumë shqetësuese. Atje nuk është aqë thjesht viçi bluz, sufri, Berisha dhe kaq. Edhe Berisha u lirua dhe Partia Demokratike fitoi zgjedhjet me Partinë Socialiste. Jo. Betejë e Partisë Demokratike është të fitoj me Partinë Socialiste, jo të fitoj me Luzi Tashën. Atëherë të kujtoj dhe statusin e Ramës, që tha pak ditë më parë ti shkatroi me votë, e ka më të lehtë tani me Berishën në krye të PD-s apo do ta kishte më të lehtë me Bashën, me Logo dhe me Vul? Jo, unë mendoj që kjo është një fitore juridike, është një fitore e mirë. Po jo një fitore tani e zakonshme tani, se ne dim tani, sikur sot bën zgjedhje fiton Rama, nuk fiton Partia Demokratike. Kështu që ky është problem. Tani këto flamujt aty, do të thënë më mirë ti lën për në Gjermani atje për kontar, çfarë ndodh aty? Çfarë ndodh aty që po festove? Çfarë po ndodh? Është një gjë normale, është një vendim që i takonte edhe në aspektin moral. Dhe a bia ime është tani aty mund po bëjmë festa sikur fitoi Shqipëria kampionatin evropian. Po la edhe një djema uluni se e thoshte sa Brigodo i ndjeri, ai thoshte disa fjalë në tillë raste. Ul me ngadal djema thoshte se nuk e kemi betejën, do thoshte po ti ishe gjallë, nuk e kemi betejën me njëri tjetrin, po e kemi me Ramën. Çfarë po festojnë ata? Po festojnë fitoren me një pjesë të vetes tyre. A shkon kjo për fshek zjarre? Kështu që këto mallëngjime dhe përqafime edhe të zotit që të jemi lajë, nuk e di, a është të morali zoti? A, të morali zoti, po. Po, nuk janë të denja për një moment të tjilë, për mendimit tjilë. Dakor, do të shojmë se çfarë do të ndodhë, se vetëm ka nisur kjo betejë, do pranohet, s'do pranohet, se folëm shumë herën që a do ta pranoj humbsi këtë vendim, pastaj me dinjitet, pa dinjitet dhe të gjithë skenarët i përmendë pak më parë, megjithatë pret që ta pranojmë, meqense ky ka qenë apeli, cili do që vendimi pranojeni. Nuk e presëm sepse nuk është në kulturën shqiptare kjo, por kjo nuk ka pikë në rëndësisë. Dakor, zoti Qafoku, falenderoj shumë edhe që na u bashkove krejt pa pritur, me gjitha të është dita për të biseduar e për të komentuar. Përshëndes. Ishe justifikimi i madh, falenderit juve. Faleminderit, mirupafshim.